Pambajtjen e zgjedhjeve, Maqedonia nuk mund të del nga kriza politike, theksuan pjesëmarrësit në debatin Glik Plus. Sipas nënkryetarit të BDI-s Nevzat Bejta, krizën politike në vend e solli LSDM-ja. Ai shtoi se partit nuk po respektojnë marrëveshjen të cilën vetë kanë nënshkruar. A problemet nuk zgjidhen pa me shkuar në zgjedhje. E para është që duhet të respektohet marrëveshjen të cilën e kanë arritur 4 liderët e 4 partive politike. Deputeti i PDSH-s Gazmend Aliu akuzoi BDI-n se po synon që të shlyejë mërgjimtarët shqiptar nga lista zgjedhore. Asnjëherë ne nuk do të pajtohemi që gurbeçarët shqiptar të fshihen nga lista zgjedhore. Kjo është e fundit, edhe ndoshta kjo do të jetë edhe shkaku që ne si parti do të largohemi prej bisedimeve matutje. Ndërsa sipas gazetarit Arben Ratkoseri, ajo që po ndodh në Maqedoni është një teatr i liderëve të partive më të mëdha VMRO, TPMN dhe LSDM, të cilët, si thot ai, kanë qëllim të shpotojnë veten nga ndjekjet penale. Dyshoj sidomos mes dy liderëve kryesor maqedonat, mendoj që duhet të ketë një farë marrëveshje. E di që negociatat kanë zhvilluar ndërmjet veti përmes të ashtu quajturve msit, niveleve tjera, dhe duket se duan të arrijnë deri te një përfundim që të mbahen zgjedhjet, në të cilën seni kryesor asnjëri tjetrin mos ta prekin nga ana penale. Nasser Selmani nga shoqata e gazetarëve të Maqedonisë u shpreh skeptik se nga bisedimet mes liderëve do të ketë ndonjë marrëveshje. Sot kishim takime me disa përfaqësues ndërkombëtar dhe mendoj nuk do ta kesh përdor, nuk po përmend emra, do të them se përkundër spekulimeve që bën opinion se janë afër marrëveshjes, ai na tha se marrëveshja është larg, ende bisedohet dhe mendoj se para ardhjes së zonjës Nuland në Maqedoni nuk do të ketë asgjë. Në debat u tha se është e mundur që zgjedhjet parlamentare të mbahen së bashku me zgjedhjet lokale, të cilat do të mbahen në mars të vitit të ardhshëm. Faleminderit.